Sekretari I Përgjithshëm I NATO-s Jens Stoltenberg shprehet se retorika bërthamore e presidentit rus Vladimir Putin është rrezikshme, e pamatur dhe papërgjegjshme. Stoltenberg foli gjatë një vizite në aeroplanmbajtësen amerikane George Bush. Departamenti Amerikan I Mbrojtjes bën me dije se anija po merr pjesë në një stërvitje të NATO-s në Detin Adriatik. Rusia tani pretendon në mënyrë të rreme se Ukraina po përgatitet të përdorë një bombë radiologjike në territorin e saj. Aleatët e NATO-s hedhin poshtë këtë pretendim të rrem. Rusia shpesh akuzon të tjerët për atë që synon të bëj vetë. Bota po e vëzhgon nga afër. Shefi NATO-s përshëndeti sanksionet ndërkombëtare kundër Iranit, duke thënë se ky shtet po ofron të mbështetje për përpjekjet luftarake të Rusisë. Në ditët e fundit, ne kemi parë gjithashtu Iranin të ofrojë mbështetje për përpjekjet e luftës ruse. Kjo është e papranueshme. Kështu që unë mirëpres që aleatët dhe Bashkimi Evropian të zbatojnë sanksione të forta ndaj Teheranit. Komentet e tij erdhën në të njëjtën ditë kur operatori I energjisë bërthamore I Ukrainës tha se forcat ruse kanë kryer punë sekrete në termocentralin më të madh bërthamor në Europë.